Ne kemi pyet këtu se duhet sjell vëmendje një gjë. Se jemi në fund të kësaj pjesës së parë dhe kam një pyetje. Kjo pjesa tani se punë qisë nuk janë kaq të rëndësishme. Janë dhe ato. Okej. Po shkon për fushat Rama. Okej. Atëherë ne unë paktën personalisht kam vërë diçka në rradhë të opozitës, ka qenë gazbardhi këtu dhe e kam pyet specifikisht. A ka një program Partia Demokratike, një ide që të rishikojë reformën në drejtësi? Dhe ka një ngërç në përgjigjen e kësaj pyetje. Nuk e merr dot. Pra, arsyeja pse Partia Demokratike hyn në këtë impasin politically correct, pra termi politikisht korrekt, pra presim të shohim pastaj të vendosim, është ndoshta për të marrë kohë, ndoshta për të formuar një mendim. Dhe juristët e Partisë Demokratike nuk kanë një mendim. Unë paktën s'kam dëgjuar të ketë një mendim të pjekur që po ose jo, s'ka nevojë reforma shumë e mirë. Po ndaj mendjen, domethënë. Sepse kjo i ka vendosur në një kakofoni shumë të vështirë në marrëdhënie me publikun. Janë fokusuar tek emra konkret për shkak të ngjarjes që ka ndodhur me Saliun, me Berishën. Po e ke fjalën për gjykatësin. Po patjetër që o gjykatësi, o Dumani, o kjo nuk është ky problemi. Në fakt. Po është shumë e rëndë është ajo gjyqtarë. Është shumë e rëndë është vërtet, po problemi është që sistemi që ka prodhuar të gjyqtarë është opozitës dhe në një farë mënyrë është vetë në gënjeshtër nga mëngjesi dhe në darkë. E vërtet është, po sistemi që ka prodhuar këtë gjyqtarë është akoma më i rëndë. Dhe këtu nuk po bëjmë dakord, nuk kuptoj pse. Pse emri thot Manjani, po është pse opozita ka këtë ndjenjë inferioriteti. Domethënë dakord, më u provu, dhan 140 vota, mbaroja efekt. Ndërkohë Partia Demokratike ka të drejtën e Zotit ta ketë llapën shpat, sepse ligjet në zbatim të reformës nuk ka qenë kuftua, u përzu. U preashtu, u preashtu praktikisht. Dhe kjo është një gjë që nuk është personale. Në kryetarit të Partisë Demokratike këtu në këtë studio. Jo, jo, nuk është një praje. Ne kemi bërë këtë debat me përfaqësues po them legale që e kuptojnë pak më mirë këtë që themi. Dhe nuk kam gjë me analizën politike, jam dakord, është plotësisht korrekte. Por kjo është një farë ndrojtje që Partia Demokratike ka. Dhe sa më shpejt të dalin nga ky impas, aq më mirë do jena. Pastaj do bëhet shumë më e thjeshtë vendimarrja politike. Pastaj mund të shkojnë atë asaj që thotë çdo sugjerimi që thon Ramas, hajde ulun tavolinë se këtu jemi. Po në vend mora, në vend tani tash vaj. Kështu do të luajmë pas bomba nuk funksionon tjetra. Po qoftë edhe me arsyen që po më Sali Berisha mbahet në shtëpi, nuk lejohet më shku në punë. Ka se këta kanë shpik ligjin tani. Kan kriju një ligj. Jo, kanë kriju ligj më. Precedent, jo ligj. Kan kriju ligj të ri praktikisht që ti mbahesh në rreth shtëpie dhe s'lemesh ku në punë. Çfarë është kjo mohabet? Është precedent i rrezikshëm. Kjo është një, kush shkruhet në ligj kjo, e kupton? Ka shumë gjëra të kësaj natyre të cilat ndoshta nisur nga këto gjëra konkrete kanë kompleksuar mendimin zyrtar dhe nuk është normale. Tash është momenti për ta shprehur atë. Po, më patjetër. Mendoj unë, sugjeroj. Këshill falas nga Ylli Manjani dhe një pyetje të fundit kam para se të kalojmë në pjesë të dytë nga Çani, sigurisht. Meqense jemi te Rama dhe tek ai fjalimi i gjatë prej 2 orësh ku foli për drejtsinë. Tha dhe se nuk i del për Zot askujt përveç djalit të tij, Zaos. Çfarë donte të thonte Rama me këtë, Çani? Se nuk e kemi diskutuar bashkë, Çani Manjani. Po Rama vazhdon me mesazh. Për kë e kishte këtë mesazh? Po shiko, ngjarja e fundit tani është velia që ka ndodhur, që e morën 7 orë tetonë spak apo jo. Ai nuk e përmendi sigurisht. Për atë e kishte thonë. Po për këtë ta kishte? Jo, po të pyesë. Se Benameti ishte përpara. Këta tjetët ka qenë para Benametit, i fundit ka qenë Velia, nga, po flasim nga njerëz të tij, ose s'po them nga opozita. Po dhe i fundit tamam Velia ka qenë. Kështu që ai nuk e përmend, se Rama këtë kapra që përdor metafora, përdor kështu, por nuk përmend ka momente që e lë flu, e lë evazive dhe edhe mirë bën. Sepse vetëm ashtu mund luhet politikë, ndryshe ç'kuptim ka, do të dalësh thua gjuha është shpikur për të fshehur mendimin, për të fshehur të vërtetën, nuk është shpikur që të thuash të vërtetën, e kupton? Dhe Rama këtë gjë e di shumë mirë. Është shumë interesante po ta shohësh në 2 orë fjalim, te pjesa ku fori që ishte gobishte, ishte goxha e gjatë, lihet kuptohet që edhe sikur e lëshonte Velie, pastaj duke sikur e mbronte. Edhe sikur e lëshonte, pastaj e mbronte. Pra po ta vesh re, ishte një lojë shumë interesante. Po, e bër kastile. Po patjetër që e bër kastile. Ai ishte fjalim i shkruar i Ramës, nuk po improvisonte, se duke erë pasere që e lexonte. Dhe interesante ishte sot. Sa ditë ka? Kaluan 3 ditë nga fjalimi, 2 ditë sa kur u bë fjalimi. Sot jemi ende? Po. Dje. Ku ishte? Dje ishte. Po. Dje duke se ishte. Po dje. Të martën. Të martën, po dje. Okej. S'ka kaluar akoma 48 orë, i pat sot deputetët me radhë, se unë tani nuk i mbaj mend me emra, po duash ti dërgoni taksia, se si dili dhe mbronin
Edhe Velim. Tre deputet. Fatmir Xhafa ishte një ndër ta. Tre, po prisë, nuk ishin tre, jo? Ishin më shumë. Fatmir Xhafa. Xhafa një, Shalsi dy, po nëse mos kujtohen emrat. Ishte një tjetër, ishte një 2-3 tjerë. Xhafa e Tilda, okay. Domethënë Xhafa, edhe një Xhaf tjetër. Nuk ka rëndësi, po ishin më shumë se tre kanë bështite. Po nuk ishte kot. Duke që kishte një... Tani këtyre, këta deputet, thua ti, janë të lirë të danin... E bëjnë vetë të punë, për të se ju vjen në... U thotë Rama, dilin mbroni Velia. Po si thua ti? Sepse është teza që po i kur e në Velia i përqajt pësoja. Nuk e gjenë gjë. Që fare për leta një. Me që më pyte. Këtë temë pajzohë. Jo, dakord, pyte ishte. Jo, me që më pyte. Po, ti kështu e lezove. Unë kështu e lezoj, po. Po ti ma njënë si e lezove, për kë e kishte? A i ishte, e kishte për, edhe për Zotin Qiell edhe për Robin Tok. A nuk i kërcet fare, unë ja kam thënë të gjë. Nuk i kërcet fare. Po kushta që i kërcet, më dhe? Për asnjërin në botë. Po ju them, për asnjërin në botë. Imaginoni, në simbolik, ndao edhe fëmijët e vetë për dysh. I dao për gjysmë.